Dashur Vashkova, Zrak Dashës, neve tani të kemi një pikë jashtëposhtë që është përgatitur gota të ku, fjale është për koreogramën e tituluar Legjenda, ose kushtuar Legjenda. Kam një këtë nga Gacan Vapra, që Gacan të Trojët, do ishte një qëtë ishte dhe vatra këtuve të tjerë, të tjerë, të tjerë, por si kur pohuen nga gjenëzija si një si qka. Edhe që që për thonë, që arë jatë një në Amerikë, së njerë një kur që kusit të një një po. Pa e një përdua të një tjerë. Epa, ku ishim e Ansambli Trojët. Ansambli Trojët e kërkuar që përveç atyre, asaj ose ati që është i autorizuar për incizin, të mos tjetë qirime gjatë kore dramë, si lutë. Sepse është një premierë që të shfaqë të atje dhe nuk do ishte ndeshte si ku dikur të publikon të diqka që të shfaqë pa disa ditë. Natyrisht që votët nuk mund të ju ndalojnë, por ishte lutur shumë që të bëni si qenë nda grupi dhe të harani për disa minuta në qizit. Ju falenderoj shumë të shijojnë kore dramë dhe gjenda. Thank you.
Ding dong, o dragon e ka zëvë që kërë, do shtë nga emocionet. Juve të pushon e të pak rasim, apo jo? Ju i një, ne dhe kime përë sot të patë një skena artë jashtë akoshë, do bëjmë moderit të një, do këta që mi bashkë, dhe pastaj kur dalë në të themi të duhe këpi, kësë duhe e bi. Unë kam dhejnë që të stoj para ju që do të gani një kyqi, kërëtarë i shoqatës primus me shqitarë. Kani Pytyqi! Përmes mjeteve të informimit. Ju përshëndes dhe rrugtim të mbarë. Përshëndes.